Pse kemi disa flamuj që kanë të bëjnë me batalionet? Për shembull batalioni Erzeni. Çfarë ishte batalioni Erzeni? Jo. Këta janë flamujt e parë të ushtrisë shqiptare. Të kohës së Zogut. Zog, po. Ushtria shqiptare ishte organizuar në 4 batalione. Ishte batalioni sulmues Ahmet Zogu, Shkumbini, Erzeni i Vjosa, si mbas emrave të lumejve. Por më vonë u bë një riorganizim i ushtrisë, që ishte më pak e kushtueshme, dhe më modernizëm sirian. Dhe këta flamuj u hoqën nga përdorimi. U bë një ceremoni në fushën e aviacionit, që fusha aeroplanave që i natë kohë. Po, janë edhe fotot e famshme të Zogut që ishte atje. Këto ju dorëzuan komandës fuqive armate, kështu që është natë kohë, ushtria, dhe këta u zëmësuan me flamuj të tjerë. Një vit më vonë, me urdhër të Zogut, këto u dorëzuan në muzeon kombëtar, u bë një ceremoni me nxënës shkollash, me aktivitete të ndryshme, edhe kleri mori pjesë, dhe mbajti dhe një fjalim aq i përmeti dhe këto kaluan si pjesë përbërës e muzeut. Dua të shoh pak a ngjan flamuri i batalionit sulmues me flamurin e batalionit Shkumbini. Po thuaj se është e njëjta. Po thuaj se është e njëjta gjë. E njëjta gjë është. E njëjta ide. Ky është batalioni sulmues dhe Shkumbini. Po thuaj se janë në njëjtë gjë, nuk kanë ndonjë ndryshim të. Të gjithë janë njësoj me dimensione, me dimensione nga dimensionet. Kjo e zeza anës të kuqes është e zeza e Shqiponjës që ka vjellur? E zeza e Shqiponjës që ka vjellur, po. Po këto flamuj batalione shkush i dërzojnë në muze? Si u gjithë? Me urdhë dhe Zogu, se ato u dërzojnë, në hoqin nga përdorimi, në bërë i organizimë shtrisë, dhe pasaj më vonë Zogu i dërzojnë për muzeon kombëtarë. Dhe i dërzojnë për muzeon kombëtarë, i dërzojnë për muzeon kombëtarë, të dokumenta, edhe ruën atje në arkivë.